Luis Eli është i vetëdijshëm që ka fansat më të zjarrt dhe më të shumë të numër, për momentin i ka vetëm ai. Por frika e tij më e madhe, me sa duket, është të mos gaboj në ndonjë vend ose në diçka dhe të humbasi besimin e tyre. Ai është prerur se ka qëndruar në mbrojtjen e tyre, duke planuar kështu edhe për menaxhimin ta bëjnë disa persona profesionist, siç është dhe kjo media e madhe e Top Channel. Dim të themi që Luis Eli ka marrë një mbështetje super të madhe nga fansat e tij më të zjarrt, të cilët jo vetëm e përkrahin në mbështesën, por kanë arritur deri aty sa të japin vlera monetare dhe dhuratë mjaft të çmueshme për ta bërë atë sadopak të lumtur. Prandaj ai ka marrë një mbështetje goxha të madhe dhe këtë i ka falendëruar live të gjithë ata. Por ndër të tjera mund të themi gjithashtu se Luis Eli jo vetëm kaq, por ka treguar edhe një herë tjetër se është i gatshëm për të qenë pranë tyre në çdo gjë dhe është i gatshëm të ndihmojë ata persona të cilët realisht janë në vështirësi.